Grekët sulmojnë faqet shqiptare dhe tallin Ramon. Çfarë po paralajmërojnë ata? Vrasja e Konstantinut Kacifas vijon të shkaktoj përplasje mes shqiptarve dhe grekve. Një pjesë e këtyre të fundit akuzojnë se Kacifas u vra me vullnet të plotë nga Renea, për shkak të flamurit grek, dhe se ai mund të kapej i gjallë. Anonymous Gris është tallur me kryeministri Rama duke publikuar një fotomontazh ku e akuzojnë atë se dha urdhrin e ekzekutimit të Kacifas. Po ashtu, ky grup hakerash kanë sulmuar disa faqe, si Ministrinë e Financave në Shqipëri apo webin e Parlamentit. Megjithatë, sulmi duket se nuk ka zgjatur shumë, teksa këto faqe kanë qenë të paaksesueshme vetëm për një periudhë të shkurtër. Ndërsa aktualisht ato janë të aksesueshme. Megjithatë, Anonymous Greece nuk është mjaftuar me kaq, pasi sipas publikimeve të tyre në faqen e Facebook, ata kanë sulmuar dhe kompaninë celulare duke shkaktuar shkëputje të sinjalit dhe mos funksionim. Sot sulmet do të jenë edhe më të rënda, paralajmëruan ata.